Derisa diskriminimi ndaj shqiptarëve, Serbia e vazhdon edhe me tutje me shqiptarët e Luginës, së Preshevës, së Medvegjës dhe Bujanosit. Sa i përket qeverisë së re atje, e gjithashtu edhe një ndihmëse që planifikon të jap qeveria e Kosovës, do të diskutojmë bashkë me Ardita Belulin, gazetare në Preshev. Ardita, faleminderit për kohën. Çdo herë jemi në gjendje gatishmërie kur duhet japim informacionet sakta për proceset dhe ndodhin në Luginë Preshevës. Ardita, faleminderit shumë, kënaqësia është jona. Ardita, duhet ju pyes sa e përket edhe një emërtimi që ne i kemi vërë kësaj lidhje të drejtë për drejtë. Pra se Serbia po bën një qeveri të re, por si duket me mendësi të njëjtë. Deri më tani kështu edhe opinionet e shoqërisë civile që funksionojnë këtu në Republikën e Serbisë, të organizatave të ndryshme, të pavarurave, asociacioneve, këtë është i njëjti titull i artikujve Serbia me mendësinë e vjetër politike dhe funksionimin kërshi proceseve politike, ku bëhet fjalë për pozicionin e pakicave që jetojnë në Serbi dhe raportin me Republikën e Kosovës dhe bisedime që do të zhvillohen në Bruxelles mes kuadrës shqiptarëve serbe. Edhe më tutje, emrat e kabinetit të ri të ekzekutivit në Serbi prej ditëve të fundit, kur si mandatar u ju dha në fakt mandati për ta krijuar qeverinë e re në Serbi, Miloš Vučević, ish ministrit të mbrojtjes nga ana e presidentit Aleksandar Vučić. A dihen emrat e kabinetit qeveritar në Serbi apo jo? Po, fillimisht doja nga informacionet ju zyrtare, flitet, por nga një deklarat e presidentit Vučić, që kishte një deklarat për media se konstituimi i qeverisë së re do të bëhet në mesin e muajit prill, që do të thotë diku përvërsisht më datën 15 prill. Pritet që të konstituohet dhe sipas tani më rezultateve zyrtare që janë, përbërja e qeverisë do të jetë në përbërjen kryesore të partisë presidentit Vučić dhe të Ivica Dačić. Por pjesë kësaj qeverie, pjesë e koalicionit qeverisës do të jenë 10 lista që do thotë përpos partisë Dačićit dhe Vučićit, do t'jene edhe 8 partit të tjera pjesë e koalicionit dhe në kuadrë të këti 10-qit janë edhe Unioni Lidhja e Hungarezve të Vojvodinës që përfaqësojnë pakicën hungareze. Pas 3 mandatës sa kishte si kryesuese e kësaj qeverisë kaluar të Serbisë, tani më në krye të saj që ishte Ana Brnabić, kësaj herë dje zyrtarisht se nuk do të jetë kryeministre e qeverisë së Serbisë. Ende nuk ka një konfirmim zyrtar se kush do të jetë në krye të qeverisë, por pas zgjedhjeve të jashtëzakonshme ndjetor, tani në kombinatorik emri që më shumë të përfolet, që do të mund të jetë kryeministër, është Miloš Vučević. Ky është kryesues i partisë Vučićit, gjithashtu ishte zëvendës kryeministër, ishte zëvendës Ana Brnabić në kabinetin e kryeministës Brnabić, njëkohësisht Miloš Vučević njihet edhe si ministër i mbrojtjes. Ardita, cilat janë pritjet e shqiptarve në raport me qeverinë e re? Pra, Vučić, duke u dhequr qeverinë para prake, bëri një presion të jashtëzakonshëm dhe shqiptarve duke i fshirë edhe nga regjistret civile atje. Pra, cilat pritjet jetë qasja e këtyre figurave politike, sidomos në raport me shqiptarët? Edhe më tej, edhe pse kjo është qeverisja 18 e Serbisë pas pluralizmit politik. Domthonë qeverisja 18 dhe edhe në këto qeverisje të re, pritshmëritë e shqiptarëve në Luginë të Preshevës nuk janë të kënaqshme, me që përvojë eksperienca në ka mësuar dhe në ka dëshmuar se bisedimet me ta janë shumë të vështira dhe shpresat janë pothuajse minimale. Deputeti shqiptar që përfaqëson shqiptarët e Luginës Preshevës në parlamentin e Serbisë Zoti Kamberi me kryetarin e Këshillit Nacional Shqiptar parë ditë më parë realizuan një takim edhe me presidentin Vučić, ishte edhe takimi publik, deklarat publike. Është hera e shtatë që takohet me presidentin Vučić
deputeti Kamberi dhe sa jam pritshmërit për të realizuar drejtat e shqiptarëve në Luginë janë pothuajse minimale. Kërkesa imediate është realizimi i 7 pikësh i shqiptarëve në Luginë Preshevës, duke u nisur nga të drejtat elementare, përdorimi simboleve, njohja e diplomave për të cilën po tumbetohet se së shpejti do të njihen, diplomat e Republikës Kosovës. Edhe pse edhe më tutje mbetemi skeptik, por Ardita, në këtë njëtrit realizohet. Po, edhe në këtë aspekt janë deklaruar që janë shumë të angazhuar edhe në ekzekutivin kosovar. Madje së fundmi, qeveria e drejtuar prej kryeministrit Albin Kurti ka hapur edhe një thirrje për ndihmë financiare për nxënësit dhe familjet nevojë në Luginën e Preshevës. Si e keni pa këtë hap dhe ka më shumë informacione se kush ka mundësi të aplikojë edhe në linkun cilin e kanë publikuar pikërisht në webfaqen e qeverisë. Po, ne e dim tani më të gjithë jemi të informuar se qeveria e Republikës së Kosovës ka ndalë nga buxheti financiar ka ndalë 3 milion euro për shqiptarën Luginë Preshevës. Në kuadër të këtyre mjeteve zënë vend veçantë edhe studentët duke i ndarë 107 buza për studentët që janë në familjet nevojë me kushte jo të mira. Në kuadër të kësaj janë ndarë edhe mundësi, domethënë kriteri kryesor do ta kenë për atë për studentët rregull që janë në sistemin bachelor, master dhe doktorat. Tani më Këshilli Nacional që është organi kompetent për ndarjen e këtyre mjeteve, shkondarjen e këtyre mjeteve, ka shpallur zyrtarisht njoftimin, kemi përcjellë të gjitha mediat që jemi në Luginë dhe janë të gjithë informuar studentët, është mirëpritur nga qytetarët e Luginës së Preshevës sepse çdo ndihmë, çdo dorë zgjatur e qeverisë Kosovës është shumë e mirëseardhur për shqiptarët në Luginë Preshevës, është një motiv për t'i mbajtur shqiptarët atje dhe për t'u dhënë shpresë se edhe populli shqiptar që jeton në Preshevë Bujanoze Medvegji ka dikë që përkujdeset, siç është tani Republika e Kosovës. Rida, faleminderit shumë për këtë paraqitje të drejtë për drejtë këtu në Infomagazin dhe informacionet që solla për shikuesit tanë mbi pikpamjen e shqiptarëve në raport me zhvillimet e reja politike atje. Faleminderit shumë. Faleminderit ju që jepni hapësirën të flasim për problematikën tonë. Gjithsesi, faleminderit shumë Ardita. Derisa në vazhdim marrëveshjen do të flasim me dhëtutje për sigurinë me që rast oficer të disa vendeve anëtare të NATO-s.